Ну вас пошепте. Në e pas ditës. Kjo ishte një hyrje, pse? Sepse sot e pam një shlirim total të qytetarëve tonë. Nuk dihet a është karantinë, a i kanë gati 3 orë apo 4 orë, po ju që jeni në shtëpi, mirë se erdhët në emisionin Ora e Pasdites. Gjatë ditës sot me do të kemi një musafir shumë interesant, është fjala për Lyrical Sun, ose Festim Arifi. Po ashtu do të kemi një lidhje direkte me gazetarin Ardian Gaxhiri, i cili na e sjell Agrontufën me një performancë në njërin prej rokaqeve të qytetit të Prishtinës. Se çka do të ndodhë atje, do ta shohim për pak, por do ta shohim edhe dy historie shumë interesante të cilat i ka sjell gazetarja Gentiana Qerimi, po ashtu edhe Kron Sadiku, në qoftë se kemi kohë gjithçka këtu, po ashtu do ta kemi edhe një konferencë aty këtu. Por para se shkojmë tek historiet, e kemi zotri Jusufin këtu. Zotri Jusuf, si jeni dhe si ka qenë? Ne vila. Po vjen mirë. Edhe mua që dashur. Po ne shlirem sot si ishin po, ishin shliruar shqiptar, kishin shpërthy. Po, e po. A 4 ora, 3 ora nuk u dikë hesë. Edhe këtë lokale ndoqët ishin hapun, pavarësisht se çka çka u duf më. S'ka lidhje. Po s'ka lidhje le për ju që jeni në shtëpi, çka po na gatun? Po pil, sot kanë vendosur me bë patate me mesh blum, që tingëllon diçysh si musak, po jo, nuk është musak. Në dhe në është vetëm patatet, kina mi rendis, njëra në patate, kina me fërgu pak mishin e kusht blumin me kepën, tani pra pasaj patate, po patatet kina mi bo me biber të kusht. Okej, okay. Po, edhe në fur, shije, pa, po, mi dhon shije edhe, pa, kina me përdor presidentin në gjalpën, okay. Edhe në fund e fusim në fur dhe resot thohet, për ndyshe kina me përcjell me një salat të laknës, ku për një salat nga ka vy do kep treja, lakën, kush. Edhe qep. Edhe qep, po. Bravo. Edhe normal me përcjell hurmet për iftar. Edhe okay. Për ata shikues që nuk e din, darka që bëhet edhe iftari që bëhet në Klan Kosovë, për një muaj ditë rresht, shpëndohet për familjet e nevojë. Super, faleminderit shumë. Cufor, na po dalim tek festimi. Me kënaqësi. Të falë. Cilin e kemi atje, po këtu e kemi edhe Lumen edhe Delinën, për shëndetje. A ju pëlqej hyrja? A? A po, a? Po, të s'ma prishti mu. Qyre, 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 qyre njëri, pas ka dollë. Festim djali e si e dhe si ka lërë. Kyrële, shumë kesh, shumë kesh që jetë të manon lojë. Vesh, vesh me një shpëtni. Shpëtnin? Se di regjia du të me më tregu këtu apo mnin? Unë e ty po të një, po të muzi apo mnin? Bravo, festo. Unë e kom minu që sot kom mujt me të po me një lidhe direkte dikun shesha, a e po qarkullimin e njerëzve, që është të do kretë kjo shlirim, kjo 12 që shlirë i vitit 2020? Mu pëm pëlqen shlirimi, jëmë shumë i lumë të që kjo po kalen, por nuk pëm pëlqen që kjo gushë dhe qytetë, se na e këna po që ka një kitalian të masë shti shlirimit parë që kanë posë, që e kënë këtimi, i fatal mane i gripit edhe po shumë jën rrit numrat edhe mane jën mshel apet. Që që nuk do me thonë që i këna dojnë për karantinës është shumë mirë më rrujt pra, se sa do ku dojnë apo njën teoria konspirative të lifarjes është kësmuj, është kësmuj, kjo njëzë të mytë, është sështë njëzë për desin, a bëdhe? Që që është mirë një reso nëse ka pak dashni për familjet vetë dhe për njës të më shumë, ose për njës që i ka për rëdhë vetit që ka në e farsmundi kronikë, është mirë për hatër të në mësë me dalë, jo për hatër tonë. Unë e që ka posh për e lidhë dhe me Italisë, sët e pomë që ishë Italia dhe ajo është largu prej një pjesë e modhe Italisë është largu prej karantinës, po se cili person që poshën fotografi ka qenë me Durza edhe me Moska, në këtë trash duke të regu një kujdes. Ndryshe prej neve sët që që ka poshën e prej fotografive jashtë, jo prej billboardit të rës pas ditës, sa to janë fotografia, dhe në qandër Prishtinës, po që ka poshë kështë prej njerëzve fotografi në qytet, ke befasusa? Po, alloj me nuk është shumë e mirë kjo punë, apo kuptojnë, alloj, unë po kuptoj që njerëz që në mushë dhe njerëz nuk po mujnë, për në me orë u bubo shumë bajat, u bubo tepër, cufën për shumë mrapa, bënit falja cufën që aty mrapa që të gatu. Cufë për të bënë falja festim. Mire, ma i kusë. Da, është musunat. Mu nuk pëmdojt që është mirë që është të menere me bohët pa e këtë që i gardën që është të popullë, a bëdhe se
Ma Marmaja që është një kohë shumë, shumë e madhe, me ne 2 mujtë ditë më rrana në karantinë të i ke po dhe dhuna e familjare u rritë. Shërë këtë në ditë dhe në karantinë që është krejtë normale. Tash, e di që u bo bajat, e di krejtë që po kanë qëtë krejtë me dole, dita mire, djeli po në zemë, po valojnë është mire dhe pak më rrujtë, edhe pak. So s'ka kalu dhe në fundu, ne po kuptoj që mas kësoj smundis ka me qenë kur më njësaj, dhe njës nuk kanë më dosh dhe nuk kanë më përshof si për para, kena, edhe pse na shqiptarës s'kena si barjera, po volim për Evropë, edhe po volim për jashtë Kosovës e Shqipnis. Ma mërë menja, i shala vesh nuk këthejet, milet, nuk është asim virusi që këthejet, për tjerat, na kena kalu me svinda të një fare. Rëziku është, po, Lumi e ka një pytje, këtë Lumi në kena një farë reperi këtë të shkrimeve. Kemi performans që kanë fillu me u anku për anulimin e mbledhive, dasmave, koncerteve këtë sezon. Cilë është mendimi ëtë, se dim që kjo sezon, nëse nuk kalion gripi, mundet me ju kushtua dhe juve. Cilë është mendimi ëtë në raport me këtë qështje? Shumë pyetje e mirë dhe shumë e qelluar, Lëm. Kjo, sotë një mesaj t'ja ujepi kolegve nëse menojnë që i kanë nënri sezon, si vjetët e harrojnë a farma vete. Apo kuptan se si vjetë s'ka sezon. Edhe nëse është puna për shnetë shëqyrë që s'ka sezon, së bërë mua në ku me thonë, se parja nuk t'a bjen shnetën. Apo kuptan, kur të mëndët me pas nëjës mund që paret e botës me pas, si kërë kjo puna e koronavirusit nuk mund është më shëru nëse në vesh nuk është ajo nuk gjindet antidot të vakcina për cilin po flasin. Po, unë nuk isha thonë me bo koncerte e njëherë, nëse vesh, pa që rëbëna njëna njëzë, mjetët e informimit sot njëra në shekullën e 21, mjetët e informimit njën qashtë update i rata, qashtë që na përpara, so që na mujna me po, a mujna me knu, as mujna me knu. Unë nuk po besoj që i kena me mujt me knu, këto e marë parasysh me raportet evropiane që përdoj që diskotekat nuk kanë mu hapin Gjermanie dhe në Zvisër dhe në 7 orës e 8 orë, plus kanë me punu me një numër prej, për shambull, në rinora 4 që i nëzën 3500 veta, nuk më nëshë mishti ma shumë se 1000 veta, apo kuptan. Edhe s'ka me mujtë, si kur kena knu në Marsë, në fillet Marsët, mu zgabusha me Kreshën, Ledrin edhe me Ljumen, kena pas një koncert, nuk ka mujtë pronori klubit mishti ma shumë se 1000 veta, dhe nuk ka guzu ma shumë se 10-15 njerëz me qenë këpara derës, që u konë shumë kese, kena pas shumë emna dhe ka pas një nej shumë e mirë mu konë atë natë, asë kena mujtë, asë nuk fotografu me ta, asë nuk kanë mujtë marë të krejtë, dhe po mënej që i komendo në the best case scenario, mënyra maj mirë që na me prit diçka piksojna, është që mundet mu bu nej nej që atëre ka gushti, ka cilimi shtatorit, po apet s'po besoj, nëse është në të mire në poplit tonë, mësë me bunaja, nuk bojmë rënaja, se s'bojt në ome, a bëdenë s'on pisho, po tash më barët edhe për artista, se do artista e mirë, po përshato deshta me t'pyt, disa artista nështë avore, nuk varen për i biznisit, cilin e kanë... E mësë t'i blenë rypat e shtrajt, e mësë blenë kjerë 200.000 euro me inkredi, e mësë t'i zgasin kumpë, ma shumë se që e kanë jargonin, se nuk i dihet, a pëshe? Së që mirë me palju pare, ju mi dhonë krejt në kjerë, në rrypa, e mani me jetu me kredije me 400 euro. Ashtë ndështë edhe kjo ko, ta mërë me pa... Delina e ka një pytje. Ndështë a kjo ko është edhe me pa kush ka talent edhe kush e dënë edhe për një me edhe so jënë fansat besnik ndaj atyre personave. A, dhe që është koha për kush ka talent nuk pëmpëlqen, kjo pëmpëlqen pytje apo së pëmpëlqen njëra pytje së më falj. Koha kush ka talent është gjithmonë më pa. Nuk është dështashtë, apo kuptan. Fatkesisht në Kosovë talentat nuk jënë shumë pah. Fatkesisht, jo është në Kosovë, për gjithë ka. Se krejtë të thonë që 90% duhet me pas, 90% është fat, 10% skills, edhe pjesë atje tërë që shkën. Po përdu me thonë që, po ti bre, artista duhet me bu për popull, na e na shërptuar popullit, na nuk jena, na nuk jena përmi popull, neve që ki popull në ka pru që tërë. Edhe këto e këmë thonë 100 milionerë non stop para pandemisë, e mas pandemisë e këmë thonë që të mund, apo këptën nuk jem na ata që duhet me dojnë me kere e mishit stila popullit, se apëshe vjen koha që as popullis mërët me të një mu. E ta është ti si artist, për shambullu në këmë marë
Unë ka tirë kretari i komunës të Prishtinës, Shpenda Meti, cilën e përshëndesim shumë, edhe më ka propozu më iknu do kong me gitarë dhe e kom bua të sen. Edhe do e bëj prap, nuk e bëj vishë sot. E kom hi live, kom e hi prap live, edhe nëse kom mundësi më bua në e farë koncerti që si, që ka për qëllim zbavitin e qytetarëve që mrena në karantinë, pas një centu në e kumbua dhe para karantinës e bëj dhe gjatë karantinës e bëj mas karantinës, apo kuptën. Gjatë qësoj periude, a ki prodhu sene cilat kanë me lonë është një farë, ose që ki pas një farë impakti se me shpenzu ku me familje ma shumë, mësë me i pa print ka një mujdet, dy mujdet, po besej që ka qenë një lëj frimzimi për ty, për me kryu tekstet mira edhe shumë të bukra, edhe nështë kresi shpërblem ka me konë një super album cili ka me dalë ka të turi, nën turi që atëre. Kur ma mirë nuk e fullë, veç soj përket kësoj albumit. Ma të një vritë i venin pak, o njërë. Soj përket albumit e denë, që shena ha specat pa albumit nuk rrimë. Por nuk kena diçka për shembull me thonë, ka me dalë që kjo album me që ka qdojtë. Na punojna, unë e kërësha kena varrat qenta shumë më ti, që të vëna këtë zargunën e neve që mirë me muzikë. Kena demo shumë në studio dhe ato konkretizimit të në është punë shumë e vogël për neve. Të e marë parasysh se demo është fillim, që ajo recepti kongës, kur të ki receptin e kongës, ta ne më vishkime që të cufa, vishkime shti me 15 minuta me përzi, 15 minuta me shti në furë, 10 minuta kësi, 10 minuta zë, dhe të dujnë, më kur të ki receptin është shumë letë. Unë kom bu kongë, letë, kom bu kongë dhe kom e po surpriza. Edhe kom e pos, nështëta qash befasi se kena fjollë shqipë, që të me konë surprizë. Qash kom e konë një befasi qash e omëllë që të ditë, ma mërmenja që sa ma shpet mu isha me kry, që kom e dollë një festim që si një mësu me pos, ashtu, abeden. Unë kom shqipë të edhe që unë kom shqipë me eksperimentu shumë në zhandre, veç me talava nuk eksperimentoj se si jam, nuk e du, nuk është të shqiptarve. Kështu që kom shqipë me eksperimentu shumë, ma mërmenja që në fund qësaj, jo në fund se fundi karantinës erë për përthëm në zbehen e kësoj pandemija, ma mërmenja që du me dojnë me një kongë cilën valoj as ty shta mërmenja që isha dojnë me sësi kongë, që një e mirë kësë personalisht. Ma mërmenja, se sa herë qësë ma mërmenja dhe dhe shka, vëdhën, që ma mërmenja. Kusht ka mungu kretin që të ku, kusht ka mungu prej, kanë mungu publikut, kanë mungu njerës, të regoma, qaj njëri që e kështë e përqofë që ta është mas pari kështu? Jo, valoj, në prendë të dytë, se s'ko mujtë mi përqofë, fish ko mujtë me shku mi pa, mi ju qu, qka kam pas nevoj, ma shta është dhëtë i këmë vizitu, a beden, babën e mamin, po nuk më isha mi përqofë, a beden. Edhe për në me më do kësi në ndjenë, një më konë shumë i vogën, kërë e kom pas babën bërgë, po më do kësi kështë një farë ndjenje njëjtë, a beden si pej, për gilindera është ashtu me popi largë dhe me avot qëshia e mirë me nejtë me të vetë minuta dhe më këthyllë, apo këptan. Një ndjenë shumë e poshtër, ishalla këtë kush në botë nuk e përjeton, më ishalla këtë pandemije e të soma shve, që në një pushim e kena doshtë krejt një dyhav dit, për një mena ka bo mirë, ka bo mirë edhe tokës, apo këptan se ka posë dhe spese që në konë të rëzikume ti ke po ato videot në Brazil, ato breshka që ishin dollë për ujtë dhe jakshinis me bo ve bregdet që s'kish posë shonca me qindra vjetë më ndodhaj, apo këptan. Ma ndi ka morë frymë dhe toka, apo këptan që shdo të me morë, është ka pushu pak bota, po u bo shumë. Me lëtë të edhe që një mjerës që punaj edhe kam mungojnë shumë sene, jo vishni sene i përmena dy njës ma të shmushëm që më kanë mungu shumë, me motrën një mpo, me vlonë një mpo, me njerës tjerë të më dhënë, më ka mungu kresha, më ka mungu studio, më ka mungu producentat e pinti, më ka mungu pinti, më ka mungu publika shumë. Të më dhënë, aje ndjenja, më dhënë, mërë mërëma, Prishtinë, ose whatever, cilë i do qytetë, aje tur të arë kejnë, të më dhënë, që aje ndjenja, më ka mungu shumë. Me të thonë, diska tjetër që më ka mungu, alo, jo, kur që tjetër ish, me të kanë zu drejtë, dhe bile, me të thonë drejtë, 2-3 aftë e para, e ku mirë pritë këtë përshëm, jëmë kënash 2-3 aftë e para. Që e në ljumë i përfund e kohë një pytje? Bashkë eshtu të pytë, kur ma pozitiv se në këto konat vështira nuk e t'inglu, i kanë meritat pak edhe qikat se në bost të fotografive, e kemi po që e ke kalu një kohë shumë dhukur me tu. Kush ka vajza, botën ka, është ajo e panja,
që në mund ka ndodhë më morë me fëmi shumë, sidomos me një pa e mesa, po ba diova kur të kishë tonë në ndryshe, apo këti dënë, po jo të ndryshe. Këto dhe do më thonë, që ka e forja që kështë tonë njërë, tha, jëmë një kube, tha farpisi, shkon që vjullo, jam i vogël e shtashtë pesha. Po mu më ka ndodhë dhe këndër ta, unë edhe ashtu jëmë konë shumë i donën mas familjes edhe mas qikavë, po s'kom pasë shumë ku, si kur që shkom tash, kom fillu me bo aktivitetet reja me to, kom fillu me njofë një pjesë tjetër të Evës, për shambull, që është ma e madhe se Erika e vogla, Erika... A? Qka ki vrejta ajo? Po aje kom vrejtë që për shambull Shqipën edhe Anglishtën e dërë të dy atë njejta, a vetëm kom menu që Anglishtë dhe ma mirë së Shqipë, po a vetëm po pishë momente që ja ka njës me shku në këpsht, Kopshti ka ndimu shumë dhe ka fillu me folë shumë mirë Shqipë, e unë nuk kom qenë aty shumë që me ndëgju Evën që po fletë qashë mirë Shqipë. Edhe ja ka njës mi lidhë shkronjat, a vetëm do me thonë, qika e kove shka 4 vjetë dhe po din me ledzu ka paka, po kuptonë për shambull fjallë dvogla nëse eshe që po shkruun Barbie, kom e di që është Barbie, ose nëse eshe që po shkruun Lodra, e din që është Lodra, po kuptonë. Se po din me ledzu shkruun atë shpejt, po të t'le odërë, o, vish me ka problemi lidhë, e kur pi lidhë ka nërë dhe ka të dështë, kjo është shumë fani për mu e kresër, për ka nërë asu pe përmirsojna, se po na vjetë mira, vëdin po na pëlqen që shpe për. Festo. Nuk po të lodhe me muzikë, se të kena po me lidhjet live me kryetarin atë. I ki knasht njerës po ku komentet kanë qenë shumë të mira edhe sherat kanë shpërthyjnë gjithande që edhe me qitë kongë shtu se di qatë shumë. Kom rëvez për s'dyti. Mirë dhe ajo qika sartë, do më thonë ajo gazetare jo më falë, se harrova amë. Delina. Delina, bodh mirë e ki. Bashkë që tash të kam po që di mi ro gitarës e kur se kanë dit. Festo, faleminderit shumë. Faleminderit shumë, faleminderit. Këtë pjesë të kohës me neve dhe me shikus të tonë, që i ki vazhdojnë me qenë pozitiv edhe shumë happy në ato që ka bënë, vazhdojnë me qenë i tillë dhe original i kuqë. Faleminderit shumë i lë të edhin, juve që të kom shok, edhe juve që një për fëminis, po edhe s'po du me ta këthy, ta është komplimentit, po këtë energji pozitive e kem, na që kjo gjenarata jo në veç ashtu, jena rritë që ashtu, po kuptan. Edhe mundësisht, bjena munu edhe mja o përcjel të në trive, për ndryshë ty faleminderit për inkuadrimin, kur nuk është tepër me konë edhe musafir e emisionit tonë, po që të monë është nasi. Faleminderit shumë edhe njëherë. Fëndje dhe amë puna. Shqiem, është kua tash për një storje gjatë vikendit e hubëm njërin prej zërave ma të mirë që ka posë Kosova. është fjalla për shëndire Bërja Jollin. është Gentiana Qerimia e cila në asil një storje të shkurt rreth krimtarisë sësaj dhe pastaj këtë jemi këtu në studio.